Shumë faleminderit zotit shtëpisë se miku të madh si na ka ardhur për Kosovë. Unë Gjergj Luca, si antari më i vjetër i vetë vendosjes, se kam vendosur çdo gjë në jetën time vetë. Sot jam pranë këtij burri dhe jam me antari kësaj partie. Respekt për mikun. Rrof Gjergj. Respekt për zotin e shtëpisë. Vazhdo vetë vendosur.